Deklaratë e fortë, Soros jo vetëm i financon, por dhe i vaksinon deri në ADN. Kreu Demokristian, Nard Ndoka, me anë të një postimi në Facebook, shkruan se disa nga politikanët e rilindjes janë të varur përjetësisht nga George Soros, personi cili ka marrë peng reformën në drejtësi në Shqipëri. Sipas Ndokës, Soros jo vetëm po i financon, por dhe po i vaksinon rilindasit. Ja dhe postimi Ndokës, Soros jo vetëm i financon, por dhe i vaksinon deri në ADN. Varësie përjetëshme, shkruan Ndoka.